Gjithi sot e në drejton një fjalë ngushtuese dhe forcie në momentin kur thot që Jezusi e pa turmen. Ky është guri i themelit që vërteton çdo gjë. Është Krishti i cili na shef. Është Krishti i cili e shef njeriu. Është Krishti i cili të shef ty, pse mu. Është Krishti i cili i sheh ato mangësit tona, vujtjet tona, varfnit tona, të kjamunit ton, problematikat të cilat i hasim në jetën tonë. I shef, e tu i pa i një. Krishti interesohet për ta, interesohet për gjendjen tënde. E në një këtë gjendje në cilën ti ndodhesh, do të më thonë një fjalë ngushtimit. E fjala ngushtimit është e fjalë e cila premton diçka. Prandaj kur Krishti thot lum varfnin të shpirt, lum ata që kjo. Por thot gjitha këto fjalë, nuk është të lëvdu vujtjen dhe absurditetin e saj, por është të lëvdu shpresën tënde dhe është të të mësu që të këmbgulesh me shpresu vetëm në Zotin, se ai një ditë në lumnin e tij ka me të shpjeguar të tëna.